Përshëndetje të nderuar teleshikues, ju urojmë mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Shpeshherë në lajmet tona vijnë të trajtuara çështjet e infrastrukturës së qytetit të Durrësit. Kjo ndodh pasi ky është edhe kontakti i parë i njeriu sapo del në një ambient jashtëm. Dhe kur imazhet që të ofrohet është vetëm një panoramë shëmtuar, shqetësimi kthehet në revolt. Sot kemi qenë të pranishëm në një nga rrugicat e lagjes numër 13 në plazh. Prej 12 vitesh ky segment fuan degradimin e infrastrukturës, por edhe gjendjen mjedisore. Në hyrje të plazhit të Durrësit, vetëm disa metra largurës së Dajlanit, gjendet një sër problematikash infrastrukturore, një pikë e dobët kjo për një zonë turistike. Kushtet në të cilat ndodhet kjo rrugë janë të degraduara dhe vijojnë të jenë në këtë gjendje që prej 12 vitesh. Gjatë gjithë kohës, banorët janë të detyruar të kalojnë në këto pak metra në gropa të mbushura me ujë dhe të ruhen nga makinat që kalojnë aty për të mos u bërë pisë me baltë. Ky imazh nuk i ka hije një zone turistike, pasi dihet që plazhi i Durrësit nuk merr jetë vetëm në sezon veror ku mungojnë reshjet, por është i populluar në çdo stin të vitit. Një tjetër shqetësim që pason gjendjen e rrugës është edhe mungesa e kapakëve të pusetave të kthyer tashmë në vend grumbullimi mbeturinash. Këto puseta qëndrojnë të hapura prej shumë kohësh duke rrezikuar çdo ditë kalimtarët e zonës. Njerëz të papërgjegjshëm i kanë vjedhur ato duke krijuar kështu probleme për të gjithë kalimtarët e drejtuesit e mjeteve. Sikur mos të mjaftonin vetëm këto çështje as pak normale, shohim plera të hedhura në çdo cep të lagjes, ku i ushtohen edhe inertet e ndryshme të hedhura nga vetë qytetarët në mungesë të koshave aty pranë. Mungesa e theksuar e mirëmbajtjes së rrugës duket qartë nga pasojat e lëna në këtë zonë të plazhit. Mbeturinat e hedhura nga do jo vetëm që ndotin territorin, por shpesh janë bërë edhe burim sëmundjesh infektive. Në zonat të tilla duhet të ndërhyet sa më shpejt të jetë mundur dhe autoritetet përkatëse të bëjnë punën e tyre duke i mirëmbajtur ambientet e lagjes 13 që janë në kompetencë dhe administrim të bashkisë së qytetit të Durrësit. Ashtu sikur se kërkohet ndërgjegjësim për detyrimet taksative të ambientit dhe territorit, ashtu duhet që edhe këtyre detyrimeve sektorët përgjegjës të përgjigjen me shërbimet e duhura. Qyteti i Durrësit ka mirëpritur Kongresin ndërkombëtar të riprodhimit njerëzor dhe andrologjisë, ku mjek dhe kërkues shkencor nga vende të ndryshme të botës kanë diskutuar mbi sfidat dhe zbulimet më të fundit në këtë fushë. Aktualisht në vendin ton, 14% e çifteve të reja kanë shfaqur shqetësime të ndryshme që lidhen me infertilitetin, duke bërë të domosdoshme takime të tilla, të cilat shërbejnë edhe për shkëmbimin e eksperiencave më të mira. Në qytetin e Durrësit është mbledhur për herë të parë Kongresi Ndërkombëtar i Riprodhimit Njerëzor dhe Andrologjisë, me pjesëmarrje përveç autoriteteve shkencore vendese, edhe të shumë personaliteteve shkencore të fushës nga shumë vende të botës. Në ceremoninë e hapjes së punimeve të këtij kongresi kanë marrë pjesë deputetja Klodiana Spahiu dhe kryebashkiaku Vanjush Dako. Gjatë punimeve është theksuar se sot në botë infertiliteti i çifteve përbën një problem të madh, pasi nga sëmundja duke u nisur nga mosha madhe, ushqimi dhe radioaktiviteti janë prekur rreth 20% e çifteve të reja, ndërsa në Shqipëri kjo shifër arrin në 14%. Mjeku Orion Glozheni, në fjalën e hapjes, theksoi se edhe në këtë fushë janë bërë tashmë përparime shkencore të mëdha. Tash i ka filluar gjithnjëherë më shumë, njerëzit merren me këto procedura, është vërtet një fushë shumë e bukur, është një fushë ku janë bërë progreset më të mëdha në fushën e obstetrikës dhe ginekologjisë. Kështu që menduam bashkë me Benin dhe falë iniciativës të ti që të bëjmë të aktivitet. Kemi ftuar, me qënë se është aktiviteti parë, kemi dashur që të rrisim standarde, kemi ftuar speakera nga më të mirët, dhe ka një panel lektorësh të huaj, po edhe vendas që janë ekselent, kështu që të gjithë do mbeteni të kënaqur, besoj, nga niveli dhe nga informacioni që do merrni. Në fillimin të punimeve, kryebashkiaku Dako ka shprehur kënaqësinë që për herë të parë ky kongres ndërkombëtar po i zhvillon punimet në qytetin e Durrësit. Të nderuara zonja deputete, zoti Glozheni, zoti Rugia, të nderuar pjesëmarrës, jam shumë i kënaqur që në qytetin ton, në Durrës, zhvillohet një kongres, një ngjarje e shënuar jo vetëm për mjekësin, po për gjithë qytetin e Durrësit. Duhet i uroja gjithë ardhurve nga jashtë vendit, urime më të mira, kalofshit, sa më mirë në Durrës,
dhe një këshill të njihen me bukuritë, me trashëgiminë e pasur kulturore të qytetit Durrësit, dhe të jenë ata njerëz të cilët duhet përcjellin imazhin e vërtet këtij qyteti edhe nga vendet në të cilat ata vijnë. Deputetja e Durrësit Klodiana Spahiu e ka cilësuar si event rëndësishëm mbledhjen e mjekëve të shuar nga gjithë bota në Durrës. Është me të vërtetë iniciativë që ndodh shumë rrallë në vendin tonë, që në qytetin tonë, se në Tiranë tashmë janë bërë tradicionale këto kongrese. Në fakt të kesh kaq shumë profesorë është gjë shumë e bukur, vinë të ftuar nga gjithë bota dhe është një event që ndoshta për obstetër, ginekologët dhe për mjekët e familjes dhe për endokrinologët është për tu vlerësuar. Organizatori mjeku ginekolog Arben Rugia, presidenti Shoqatës Shqiptare të Riprodhimit dhe Andrologjisë, në intervistën për Adrianet ka folur mbi rëndësinë e këtij takimi me vlera të mëdha shkencore ndërkombëtare. Sot Shoqata Shqiptare e Riprodhimit Human dhe Andrologjisë organizon një kongres që është i pari i këtij lloji në Shqipëri me një grup të madh personalitetesh të fushës që vijnë nga Franca, Italia, Greqia, Turqia, Hungaria, Bulgaria dhe shumë vende të tjera, për cilë eksperiencët më të mira të fushës dhe të rejat më të fundit në këtë fushë. Gjithashtu është një kongres i cili ka për qëllim të realizoj ato protokole të cilët të jenë të bashkërënduara për gjithë mjekët. Cilë është të cilët i kongresi në vend kombëtar me qështë dhe hera parë që organizohet? Besoj se thjesht edhe realizimi këture protokolleve të trajtimit për bashkët, besoj se është një risi për nivel kombëtar. Ndërsa për Durrësin, në diçka e veçantë, sepse është e qyteti jonë, kështu që është kënaqësi. Kongresi ka si qëllim kryesor, sipas Rugisë, që të japë udhëzime konkrete dhe të hartojë një strategji kombëtare të trajtimit të infertilitetit dhe të përfitojë nga eksperiencat e personaliteteve shkencore botërore, pjesëmarrës në këtë kongres. Qeveria është dorësuar përpara industrisë Fason duke premtuar heqjen e tarifës së skanimit të madhrave në pika doganore. Komuniteti i biznesit Fason në të gjithë vendin ka inicuar zhvillimin e takimeve duke dalë me një numër kërkesash për qeverinë, ku më kryesoret janë heqja e tarifës së skanimit në pika doganore dhe heqja e taksimit të dyfisht. Fasonët kishin njoftuar se do të organizonin edhe protesta nëse kërkesat e tyre nuk protestoheshin. Tani përballë tyre qeveria ka bërë të ditur se do të nxjerrë vendime të nevojshme për heqjen e tarifës së skanimit. Biznesi Fason ka dalë fitimtar në përballjen me qeverinë për kërkesat që ata parashtrojnë lidhur me taksimin e dyfishë dhe skanimin e mallit në pika doganore. Për vetë natyrën e këtij biznesi, i cili operon me material porosici, materiali hyn në vend në formë të papërpunuar dhe më pas del nga vendi i përpunuar. Ky biznes nuk prodhon, por vetëm sa shton vlerën e mallit dhe taksimin e dyfishë që bëhet atyre si në hyrje për mallin e papërpunuar, ashtu dhe në dalje për artikujt e gatshëm, konsiderohet shumë i rëndë. E njëjta gjë vlen për skanimin e ngarkesave që kalojnë në pika doganore, shërbim ky që është dhënë me koncesion dhe tarifa shtehet e lartë. Madhrat skanohen dy herë në hyrje dalje, duke rënduar dhe më tepër barrën për biznesin Fason. Për këtë arsye ky biznes kishte zhvilluar një serë takimesh në disa qytete të vendit, duke dalë dhe me kërkesat e qarta për qeverinë. Takimi i fundit u zhvillua pak ditë më parë në Kruj, ku qeverisi u lan 10 ditë afat për zgjidhjen e problemeve të tyre. Ka një ligj Shqipëria, se Shqipëria tani është shtet ligjor për dëmosën të bare, ka një ligj që quhet ligji për doganën. Është aprovuar dhe është futur fuqi në janar 2015. E, në nenin 53, pika një, thuhet hapur. Unë do t'ju acitoj që ta, se e kam këtu, që t'jeni t'ja vjetë. Nenin 53, pagesat dhe kostat, pika një. Autoritetet doganore, nuk vendosin pagesa për kryerjet e kontrolleve doganore, ose për çdo zbatim tjetër të legjislacionit doganor gjatë orarit zyrtar të punës në zyrat doganore shqiptare. E pra, e thon Shqip që dogana shqiptare, kosot e saj, mbulohet në shteti, si në çdo doganë europiane dhe më tjerë. Pas këti ultimatumi, qeveria është tërhequr duke gjetur zgjidhje të paktën për problemin e skanimit në dogana. Këshilli i ministrave pritet të nxjerrë një vendim të veçantë për përjashtimin nga tarifet e skanimit të disa lloje mallësh dhe aktivitetesh. Rajoni Durrësit, për shkak të afërsisë me portin, ka një përqendrim të madh të industrisë Fason, kryesisht në tekstilet dhe në përpunimin e letrës. Zgjidhja e kësaj kërkese të parë të tyre pritet që t'i japë sadopak frymarrë këtij biznesi, aktiviteti i cilit gjatë 3 viteve të fundit ka rënë në masën mbi 30%.
I përkushtuar në 26 vite në profesionin e tij, Xhemal Sulejmani, një qytetar nga Durrësi, flet për dashurinë për punën e përditshme nga e cila nuk është ndar asnjëherë. Një nga profesionet më të vjetra, këpucaria, një aktivitet të cilin e ushtron çdo ditë, për të nuk është thjesht një punë, por edhe pasion më vete. Gjithkohon në shërbim të kërkesave të qytetarëve, ai tregon për fillesat që në moshë të re të ushtrimit të këtij profesioni. Këpustari Xhemal Sulejmani ka mbi 26 vjet në profesion. Në pamje të parë, profesioni i tij artizanal duket prozaik, por në rastin e këtij mishi nga më të mirët që ka mbetur nga profesionistët dikurshëm të Durrësit, vërën sa e ka ditur ta doj dhe të gjej poetikën në vlerat njerëzore të pustarit, duke shërbyer bashkë qytetarëve. Duke prodhuar dhe riparuar me mina palpus, që nga mosha 14 vjeçare, Xhemali tregon se ka punuar që në moshë minore në këtë lloj profesioni, por ka ditur që ta dojë ta kthejë riparimin dhe prodhimin e këpucëve në art, një profesion me të cilin ka përballuar jetën, duke arsimuar dhe nxjerrë në jetë dhe fëmijët e tij. Dashuria për profesionin tek ai nuk ndihet vetëm për mënyrën se si e tregon e rrjedhën e jetës, por edhe tek mirëmbajtja e repartit ku punon, që duket i pastër si farmaci, ashtu siç ka qenë kurdo herë i lidhur me profesionin, si na dhe ashtu dhe jashtë ka punuar në migracion. Për shumë vite, ka qenë përsëri nostalgjia magjike për Durrësin, që ka rikthyer në lagjin e vjetër të tij, ku edhe vazhdon të punojë sot e gjithë ditën. Ishim shkollë atëherë 8 vjeçare, na çonë bëshin kurs për kpucar, çunat, edhe goca rroba gjepsi. Unë që atëherë më hyrin qef zonati faktikisht. Edhe fillova që më rizetohet edhe era mastiçit. Që atëherë. Pastaj kur mbaroi shkollën 8 vjeçare, fillova deri zonatin. Edhe një nga sallarët më të mirë që edhe unë që e kam për zemër sot kësaj dite para sa i ka ndëruar jetë, Xhemal Kaja. Nga plazhi ka qenë një ustaj për sosën. Sa vjet do bën këtë zanatësh? Vogëritë unë kam që në moshën llogaritë 14 vjeç me rrotë të veçare, domethënë 46 vjet plot në këtë zanat. Pa e ndëruar fare. Edhe në Itali që kam qenë, po këtë zanat e kam ushtruar 11 vjet, domethënë mas punë që bëja atje, puna dytë ishte kucar direkt. Që punoja 3-4 orë më darë këtë vonë. Italian dhe në ekspert mirë të kuzve, si të ndërsuar? A më ndërsuar sa që a imrit e ke guris me ilë, më thosht e ti që ke njësh mosik, dhe kur do e mora vendim për të këtë në Shqipëri, më thosht e mosik, se jem mjeshtë, më thosht e mosik. Habit dy qonë këtu. Ma te për, e nëse gjie për Durrësi ma te për. Për Xhemalin, tashmë në këtë profesion janë duke futur dhe spekulantë, të cilët nuk e njohin mirë këtë zanat në shuarje, por dhe nuk luftojnë për të qenë profesionistë të mirë. Se një palpuc në kohën tonë, kur u boshin, i shkoshin në 3 vjetë, në 4 vjetë, sa të mërzishin, kam i palpuc. Po tani, e i mërë atë lira, 20.000 lek, 18.000 lek, se të boshin palpuc, ta mam, i shkon nga ti ke 100.000 lekshi, ust mira flasë, gjithë vonë. Edhe s'ka kosto që, mund shkoj edhe 200.000 lek i palpuc. Flasë ti bosh ta mon. Po këtu s'ka njëri këti bjerë atë të qëpim. Për usë sot, s'ka durë si si u konkurencë? Kjo bile është diçka edhe ma e theksume, se këtu janë bëk pucar pa qenë pucar fare. Xhemali vetëm perfeksionon çdo ditë artin e riparimit të këpuzve, por përpiqet që t'ia transmetoj dhe brezave më të ri. Një punonjës i ri për disa muaj pranë tij është Dorian Bacaj, i cili ndihet i kënaqur me mësimet profesionale që merr nga mjeshtri i tij Xhemali. Ky më tërheq sepse ky është një specialist shumë i mirë dhe shpresoj që unë do ta marr zanatin. Sa ke që punon me te? Por unë kam një vit e gjysëm. Xhemali nuk është vetëm një këpucëtar i shuar, por edhe njëri me vlera të rralla që edukon me dashurinë e pafund për punën dhe vendlinjen e tij Durrësin. Këtë të shtu në Palatin e Sportit Ramazanjala në Durrës, Teuta Basket do të pres flamurtari në ndeshjen e radhës për kampionatin kombëtar të basketbolit. Ekipi dhe stafi drejtues kanë besim se Teuta Basket do të dalë me fitore nga kjo përballje, nisur edhe nga loja e mirë që zhvillua një javë më parë ndaj Tiranës. Objektivi i Teuta Basket për këtë sezon është kualifikimi për në fazën finale. Teuta Basket e Durrësit është tani në ditën e fundit të përgatitjeve para ndeshjes me flamurtarin, ndeshje kjo e vlefshme për javën e dytë të kategorisë superiore të kampionatit kombëtar të basketbollit. Loja e zhvilluar në ndeshjen e parë ndaj Tiranës, pavarësisht humbjes, i ka dhënë zemër skuadrës, pasi ajo u paraqit mjaft mirë dhe zhvilloi një përballje cilësore. Kjo ndeshje e dytë do të luhet në Pallatin e Sportit Ramazanjala në Durrës, ku një faktor i rëndësishëm do të jetë edhe mbështetja e sportdarësve. Lojtarët kanë besim se ata do t'i arrijnë objektivit të vendosur
për këtë ndeshje të radhës. Në lidhje me ndeshjen me Tiranën, besoj që kemi realizuar një ndeshje goxha të mirë, si në faktin që ekipi është i konsoliduar, kemi bërë një lojë goxha të mirë gjithë bashkë duke qarkulluar topin. Dhe në pjesën e tretë besoj që pati një ngërsh nga ana ekipit, po që besoj që është diçka që do jetë diçka që besoj që do ketë zgjidhje në vazhdimsi, duke qenë se ekipi është i sapërformuar. Në lidhje me ndeshjen të shtunës me Flamurtarin, besoj që jemi duke bërë një stërvitje shumë të mirë gjatë gjithë javës. Kemi një skuadër që duhet ta vlerësojmë për atë që është dhe besoj që do paraqitemi në mënyrë të fituar ndeshjen. Po punojmë tërë javën për ndeshjen me Flamurtarin, nuk është se ka një ekip të mirë, por nuk duhet në vlerësuar nga skuadra jonë. Duke parë ndeshjen me Tiranën që ishte e mirë, them se do ja dalim mirë edhe me Flamurtarin këtë javë. Ndeshja po përgatitet shumë mirë nga ana jonë. Jemi duke u përgatitur gjithë javën intensivisht me fal stërvitjes së profesorit dhe shpresojmë që do të marrim një rezultat pozitiv. Është vështirë Flamurtarit për ne? Çdo ndeshje është e vështirë, do përqendrim maksimal dhe shpresojmë t'ja dalim. Po besoj se mund të arrijmë një fitore. Në ekipi jonë është po përgatitet në shumë cilësore. Flamurtari është ekip që ne pretendojmë ta kapim si ndeshje, domethënë ta fitojmë. Objektivat janë finale, kështu që Flamurtarin mendojmë që ta... Çdo ekip është i vështirë nëse nuk vlerësohet siç duhet. Po me cilësit që kemi në ekip besoj që ndeshja do fitohet, do dalim me sukses. Ndërkohë edhe trajneri Gjelal Kalaja ka besim tek djemt, pasi loja e tyre ka ardhur në rritje e në përmirësim të vazhdueshëm. Në të vërtetë kena bënë një ndeshje shumë mirë. Të vjen keq sepse nuk arrit me fitoren, por kjo nuk është gjithçka. Shifet diferenca dhe puna që jeni duke bën nga ditë në ditë ka një rritje të çdo lojtarit. Kjo që më jep shumë satisfaksion për punën që jeni duke bërë. Dhe objektivi për ndeshjen e shtunës është me bën një ndeshje më të mirë se sa Tirana që ne ta fitojmë këtë ndeshje në absolute. Objektivat dihen, ne do të hyjmë në play-off, do të fitojmë ndeshjet që duhet më fituar. Me këto mangësi që kemi, por ne jemi duke u përgatitur dhe duke punuar shumë seriozisht. Dhe për këtë falenderoj gjithë lojtarët se janë duke bën gjithçka në dispozicion të skuadrës. Këtë sezon Teuta Basket e Durrësit luan në kategorinë superiore të kampionatit kombëtar të basketbollit mes 6 skuadrave më të mira të vendit. Ky sezon do të zhvillohet në 4 faza, ku secila nga skuadrat do të luajë 20 ndeshje. Objektivi i Teuta Basket është që të kalojë në fazën e play-offit të finaleve. Objektiv që skuadra mendon se do të arrijë. Në një konferencë të posaçme për mediat, kryeministri Edi Rama ka falendëruar të gjithë sportdashësit, tifozët dhe kombëtarën shqiptare për mbarvajtjen e ndeshjes me Serbinë. Në fjalën e tij, kryeministri ka theksuar se edhe pse jo në fush, Shqipëria fitoi jashtë saj pikët e arta si popull dhe si vend. Në krye të fjalës së tij, kreu i qeverisë vuri tifozët për të cilët u shpreh se u sollën të njëjtë si në stadiumet europiane. Rastparmi juaj shkon shoqatës tifozëve kuqezi. Ultrasve të mrekullueshëm të kombëtarës, të cilët të rreshtuar në tribunën anësore të Elbasan Arenës, bën përgjatë 94 minutave një spektakël të denjë për stadiumet europiane të derbive më të nxehtë. Shqipëria doli me nder e me faqe të bardhë nga testi i vështirë i maturisë qytetare. Ndërsa kuqezin në fush, dhanë gjithçka mundën në mbarrjen e tmerrshme psikologjike të një përgjegjësie që kush nuk ka luajtur ndonjëherë me fanellën e ekipit kombëtar asgjë mund ta imagjinoj dhe jo më ta kuptoj. Jap se duhet ta mbyll me një shprehje të fortë mirënjohje për lojtarët dhe trajnerin e kombëtarës kuqezi. Sepse nëse jemi akoma në lojë për kualifikimin direkt në finalen evropiane në Francë, është merita e tyre dhe askujt tjetër. S'kemi qenë kurrë në këto kushte. S'kemi menduar kurrë që mund të vinte dita që ne të jetonim me eftet e kualifikimit për në finalet e një Europiani. Jo pas dy humbjeve, me Portugalinë e me Serbinë, dy skuadrat mbushura me yje, të cilat në letër, dhe në vlerë monetare lojtarës asë nuk krahasohet me skuadrën tonë, po dhe pas 20 humbjeve tjera, ky ekip dhe ky trajner që kemi sot, meritoj një monument në zemrën e çdo tifozi kuqezi dhe në kujtesën tonë kolektive sportive.
Deputeti i Partisë Demokratike Alban Zeneli në një deklaratë për mediat nga Selia Blu ka rithekësuar qëndrimin e opozitës për largimin nga detyra të ministrit të Brendshëm Semir Tahiri. Ky i fundit është akuzuar për ndihmën që i ka dhënë kushërinjve të tij në Vlorë, të cilët dyshohen si trafikant të lëndëve narkotike. Deputeti demokrat ka deklaruar se pozita e Tahirit është edhe më e rënduar pas dëshmisë së kushëririt, dëshmi që e vërteton katër ciprisht akuzën e rënë në të cilën ndodhet ministri i Brendshëm. Kushëriri Sajmir Tahirit konfirmoi para publikut të gjitha denoncimet dhe akuzat që rëndojnë ndaj ministrit të Brendshëm. Një prej habileve doli në ekran enkas për të ndihmuar kushërin ministër, por në fakt e rëndoi atë kur pohoi me gojën e tij këto fakte: makinën me imunitet me të cilën nuk të ndal policia, e të hapën të gjitha rrugët, e përdorin her ata, her ministri Brendshëm. Pra, konfirmoi dëshminë oficerit Zagani, i cili u shpreh se trafikantët që vëzhgonte përdornin makinën private Sajmir Tahirit. Habila i tha vetë se ka pasur probleme me policinë për një shumë të madhe parash. Pikërisht, denoncimi që bëri oficeri Zagani për parat e drogës. Habilaj vërtetoi lidhjen me Sajmir Tahirin, duke deklaruar se janë kushëri. Dhe Habilaj foli gjithashtu për lidhjet me shefin e kufirit të Dërmiut, pikërisht të zonës ku sipas oficerit Zagani magazinoi dhe trafikoi drogë. Çfarë do thotë sot Sajmir Tahiri? Pozita e tij është më e rënduar pas dëshmisë së kushërit. Dëshmi që vërteton katër ciprisht akuzën e rënd në të cilët ndodhet ministri Brendsh. Akuzën për bashkëpunim në trafikun e drogës. Akuzë për të cilën ai prej 37 ditësh nuk mban asnjë përgjegjësi, asnjë reflektim, vetëm nxjerr alibi e gënjeshtra që rrezon pas disa orësh. Nuk ka asnjë gomone shpëtimi për Sajmir Tahirin. Ai duhet largohet një orë e më parë nga detyra, për t'i hapur rrugën hetimeve dhe për të nxjerrë lidhjet kriminale jashtë zyrës së ministrit Brendshëm. Partia Demokratike përmes dhënës së Soriela Nebiaj ka përsëritur sot akuzat për shkelje dhe abuzimet me prokurimin e fondit për rikonstruksionin e godinës së operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike. Sipas dhënës së opozitës, krahas shkeljeve të tjera vetë shuma e vënë në dispozicion për punimet që do të kryhen është sa dy fishi i fondit që nevojitet për atë punë. Korrupsionin me paratë e OSHE-s, paratë e gjakut të shqiptarëve, e bën edhe më skandalos shuma e madhe vënë në dispozicion për rikonstruksionin e godinës. Si që tregojnë të dhënat, OSHE ka vënë në shërbim të miku të Edi Ramës, dërtuesin e sarajeve të tij në Surrel, gati dy fishin e shumës që nevojitet për punë. Këtë e vërteton më së miri ofertuesi i dytë, i skualifikuar, i cili merr përsipër të kryejë rikonstruksionin me shumën 3 miliard e 800 milion lek, ku përfshihet sigurisht dhe fitimi i tij. Ndërkohë që krye hajduti i OSHE-s ka ndarë që në fillim 5 miliard lek për këtë afer. 5 miliard lek të marra me kërbaç, me burg e që kanë kushtuar jetën shumë bashkëqytetarëve tanë. Pikërisht kjo shumë e madhe i jepet fituesit të paracaktuar, miku të Edi Ramës, i cili ka bërë ofertën me 740 milion lek më të lartë se subjekti i skualifikuar. Ky është një korrupsion i neveritshëm, i ngjizur që në krye si zhvatje e parave të qytetarëve për t'ia dhënë dërtuesit personal të Edi Ramës. Qytetarët që po dhunohen çdo ditë për një kupon, që përfundojnë në burgin e errësirë nga OSHE e bandat e tjera të qeverisë, po shohin se çfarë ndodh me paratë e tyre, me taksat e tyre. Ato janë plaçk që ndahen sipas interesave të Edi Ramës, i cili vendos për çdo tender duke përcaktuar që në fillim fituesin. Partia Demokratike angazhohet se bashkë me qytetarët do të vendosë përpara ligjit dhe para përgjegjësisë abuzuesit dhe zhvatësit e parave publike.
Një prej lagjeve periferike të qytetit të Klosit për afro 20 vitesh vuan mungesën e infrastrukturës për vaditjen e tokave të tyre buqësore. Njëkohësisht edhe rruga që lidh atë zonë me qytetin vazhdon të mbetet siç ka qenë. Premtimet për përmirësimin e gjendjes kanë qenë të shumta, por kurrë nuk janë mbajtur. Tani banorët presin që pushteti i ri të tregohet më i vëmendshëm ndaj halleve që ata kanë. Lagja Dardha në bashkin Klos për vitesh përballet me probleme si në infrastrukturën rrugore dhe për ujin vaditës. Banorët e kësaj lagje thonë se problemi i ujit vaditës që prej 10 vitesh nuk është zgjidhur. Edhe në urën në të cilën kalojnë tashmë banorët është e papërfunduar me elementet anësor mbrojtës, pasi ka qenë dëmtuar për të kaluar treni. Kështu që në periudhën e dimrit krijon vështirësi në qarkullimin e mjeteve dhe të banorëve, kryesisht për fëmijët që frekuentojnë shkollën. Kemi problemin e ujtë badisë këtu, zalit. Ka 5 vjetë të 10 vjetë ka s'njën shu tubat edhe në këllëshërin. Në këllëshërin ujtë badisë. Po, do të bëhet e jo. Ura tu jënë pa mbreje. Ka problem për fëmijët se nuk ka mbreje. Mbreje në sërë? Nuk ka mbreje. Gjithë rrugat jo është, me makinë dhe me konë, ure trenit. Edhe këta urat këtu, di urat e lumit. Ti prejtë. Janë pa mërëje. Rruga është e pashtrume. Ma këtë balë, tu livizim me automjete, me bakti, me gjithë gjënë këtu kjo rruga kryesore që lithë rrugën nacionale të Klosit. Kusë është tru, ma ha manja se jo. Kusë është tru dheri tani, ku ka të shtru? Shofë mja këtë kretarë në rritë bashkisë, ishala mund në regula. Lagja Dardha në bashkin Klos, edhe pse ndodhet vetëm 300 metra larg rrugës nacionale, duket se nuk e ka pasur afër asnjëherë vëmendjen e pushtetit lokal. Si qytetari Kosovës ne kujtojmë faremir se çfarë do të thotë të jesh refugjant, por edhe rëndësinë e gjetjes së solidaritetit, kujdesit dhe zgjidhjes ndaj krizës. Kjo është arsyeja pse kemi shprehur gatishmërinë për të marrë rreth 500 refugjant nëse është e nevojshme. Është kjo deklarata e zëvendës kryeministrit të Kosovës, po kështu ministri i jashtëm Hashim Thaçi i pranishëm së bashku me të gjithë ministrat e punëve të jashtme dhe të brendshme të shteteve të Bashkimit Evropian dhe rajonit në konferencën e nivelit të lartë në Luksemburg, ku po diskutohet për sfidën e refugjantëve që ka përfshirë kontinentin. Zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm i Kosovës Hashim Thaçi sot me ftesën e presidencës së Luksemburgut, Bashkimit Evropian dhe përfaqësuesit të lartë të BE-s Federica Mogherini ishte i pranishëm së bashku me të gjithë ministrat e punëve të jashtme dhe të brendshme të shteteve të Bashkimit Evropian dhe rajonit në konferencën e nivelit të lartë të Luksemburgut, ku po diskutohet për sfidën e refugjantëve që ka përfshirë kontinentin. Në mesin e pjesëmarrësve të kësaj konference, e cila u dhëhiqej nga ministri i jashtëm i Luksemburgut Jana Selborn dhe përfaqësuesja e lartë të BE-s për politikë të jashtme dhe të sigurisë Mogherini, ishin edhe komisioneri i Bashkimit Evropian për negociatat e zgjerimit dhe fqinësin, Johannes Hahn, komisioneri i Bashkimit Evropian për emigrim, çështje të brendshme dhe të shtetësisë, Dimitris Avramopoulos, ministrat e jashtëm dhe ministrat e brendshëm të gjitha shteteve anëtare të BE-s, të vendeve anëtare të zonës Schengen, Islanda, Liechtensteini, Norvegjia, Zvicra, nga Jordania, Libani dhe Turqia, nga Ballkani Perëndimor, Shqipëria, Bosnia dhe Hercegovina, Mali, Serbia dhe Kosova, ndihma financiare për refugjantët dhe 1 miliard euro për syrin e komisionerit të lartë Kombeve të Bashkuara për refugjatët UNHCR ishin premtimet kryesore që dolën nga diskutimet e përgjithshme. Në fjalën e tij Thaçi thanë se si qytetari i Kosovës ne e kujtojmë faremir se çfarë do thotë të jetë refugjant, por edhe rëndësinë e gjetjes së solidaritetit, kujdesit dhe zgjidhjes ndaj krizës. Mikpritja evropiane shpëtoi kombin tim dhe për këtë ne do të jemi gjithmonë mirënjohës. Sot Europa po përballet me një val të re refugjantësh, ne duhet të veprojmë së bashku dhe të përgjigjemi, duke dëshmuar edhe njëherë solidaritet dhe kujdes, por edhe të kërkojmë zgjidhje për konfliktet që po prodhojnë mira refugjant, edhe Kosova ishte vend origjine e refugjatëve, por jo më, ne u përballëm me një val të emigrimit në fillim të këtij viti, por ishim të suksesshëm në ndalimin e saj, ka thënë Thaçi në fjalën e tij. Kryeministri i Republikës së Kosovës Isa Mustafa ka pritur në një takim njohës ambasadorin e Finlandës në Kosovë Anhu Tamaki. Ambasadorja përgëzoi kryeministrin Mustafa për progresin në Kosovë, si dhe shprehu mbështetjen e mëtejshme të Finlandës për proceset integruese europiane të Republikës së Kosovës. Gjatë takimit, kryeministri Mustafa e njoftoi ambasadorin për zhvillimet në Kosovë dhe për prioritetet e qeverisë së saj për avancimin e gjithanshëm të proceseve. Mustafa veçoi përkushtimin e qeverisë në proceset integruese europiane për liberalizimin e vizave
vizave dhe nënshkrimin e Mosas, si dhe antarësimin e Kosovës në UNESCO dhe organizatat të tjera ndërkombëtare. Në këtë kontekst, kryeministri Mustafa e falenderoi ambasadoren për përkrahjen e Finlandës në këto procese, duke e shprehur për kushtimin e qeverisë së Kosovës për zgjerimin e mëtejshëm të bashkëpunimit bilateral. Do të kalojmë tani në informacionet nga Telebani, televizioni rajonit të Puljes në Itali. Studimet e kryera kanë treguar se turizmi vijon të mbetet një sektor me potencialet më dha shvillimi. Ndërkohë rajoni i Puljes në Itali dhe Greqia janë bërë pjesë një projekti të financuar nga Bashkimi Evropian, qëllimi të cilit është pikërisht identifikimi dhe tejkalimi i pengesave për të patur një rritje dhe më të ndjeshme të turizmit në pellgun e Mesdheut. Nxitja e turizmit përmes bashkëpunimit rajonal dhe eliminimi i sa më shumë barrierave është objektivi i një projekti ambicioz mes rajonit të Puljas dhe Greqisë, projekt ky i financuar nga Bashkimi Evropian. Projekti ka për qëllim nxitjen e zhvillimit atyre sektorëve të ekonomisë, të cilat paraqesin edhe potencialin më të madh. Për Puljan dhe Greqinë ky sektor është turizmi. Ndërkohë, pas një studimi disa mujor, nisur edhe nga anketa të shumta të zhvilluara me turistë huaj, identifikimi i pengesave që ata hasin përbën të hapin e parë drejt konkludimit të një strategjie për tejkalimin e tyre. Së pari, pengesa kryesore ishte mungesa informacionit. Në mjaft raste, turistët dinin shumë pak për vendet që vizitonin, duke bërë kështu që edhe shfrytëzimi i tyre të mos ishte maksimal. Pengesat të tjera ishin dallimet në gjuhë, këndvështrimet e ndryshme kulturore, infrastruktura për personat me aftësi të kufizuar e të tjerë. Pikërisht këto pengesa, për një turizëm sa më cilësor dhe me ndikim më të madh në ekonomitë lokale, bën që 13 qendra të ndryshme të vizitueshme, që nga plazhet e deri tek monumentet kulturore dhe historike, në rajonin e Puljas dhe në Greqi, të bëhen bashkë për të ndërmarrë iniciativa për zgjidhjen e problemeve. Në thelb, projekti synon të ofrojë një platformë rajonale për shkëmbimin e informacionit, por edhe një portal që vetë turistët të gjejnë gjithë informacionin që ata kërkojnë, me qëllim që udhëtimi i tyre të jetë sa më frytëdhënës. Në këto përmasa, ky është projekti i parë rajonal ku është përfshirë rajoni i Puljas në Itali. I dërguari i Kombeve të Bashkuara për Libin ka propozuar formimin e një qeverie uniteti pas disa muaj bisedimeve të vështira. Që nga viti 2014, Libia ka dy qeveri paralele, një në Tripoli e mbështetur nga islamikët dhe një në linje të mbështetur nga ndërkombëtarët. Megjithatë, deputet nga të dyja palët mendojnë se ky hap është i parakoshëm pasi kjo marrëveshje kërkon mbështetje nga të dy parlamentet rivale. Kriza e migrantëve po e shtyn komunitetin ndërkombëtar të kërkojë zgjidhjet që në rrënjët e saj, një prej të cilave është edhe vendi nga ku marrin rrugën drejt Europës shumica dërmuese e këtyre njerëzve. Pas muaj të tërbisedimesh të lodhshme, dërguari i Kombeve të Bashkuara në vendin e zhytur në kaos, që prej përmbysjes së Muammar Gaddafit, propozoi krijimin e një qeverie uniteti. Prej një viti Libia ka dy parlamente rivale, njëri në Tripoli, i mbështetur nga islamikët dhe një ekzekutiv në lindje, i cili edhe njihet ndërkombëtarisht. Bernardino Leon sqaroi gjatë një konference shtypi se sipas planit të OKB-s, kryeministër do të caktohet Fayez Sarraj. Pas një punë një vjeçare për këtë proces, pas bashkëpunimit me mbi 150 personalitete libiane nga të gjitha rajonet, ka ardhur më në fund momenti të propozojmë një qeveri të unitetit kombëtar. Të gjithë pjesëtarët e saj do të punojnë së bashku si një ekip i vetëm. Çështja është se me marrëveshjen duhet të pajtohen të dy parlamentet dhe disa ligjvënës u shprehën skeptik që në fillim. Abdul Salam Bilal Shahir nga Kongresi Meselin e Tripoli tha: "Ne nuk kemi pjesë e kësaj qeverie të re që propozohet. Një nismë e tillë nuk na thot asgjë. Me ne nuk është konsultuar njëri." Ibrahim Al-Zagiat nga dhoma e përfaqësuesve deklarui: "Kjo qeveri do të çojë drejt ndasish, akoma më të thella në Libi dhe do ta kthejë vendin në talljen e të tjerëve." Zgjedhja e Leon nuk është as pak e mençur. Duke qenë se parlamentet kundërshtare nuk i kanë pranuar ende kriteret e marrëveshjes politike që parashikon ekzekutivin e përbashkët, shpallja e emrave tingëlloi si hap i nxituar. Leon megjithatë është i bindur se lista e ministrave që propozon mund të funksionojë dhe zgjidhja tani më kërkohet shpejt. Kaosi politik dhe dhuna që ka plakosur vendin pas rrëzimit të diktatorit në vitin 2011 i ka lejuar militantët islamik që të fitojnë terren në Libi, ndërsa trafikantët e njerëzve i përdorin më së lirisht brigjet italiane për të nisur me dhjetra mijëra emigrantë në Europë përmes Mesdheut.
Ministrat e Brendshëm të Bashkimit Evropian diskutuan në Luksemburg për menaxhimin e kufijve të jashtëm të BE-s në të ardhmen dhe miratuan qasjen e re për politikën e kthimit të gjithë shtetasve të vendeve të treta, të cilëve u është refuzuar qëndrimi në shtetet e Bashkimit Evropian. Ashtu siç pritej përpara mbajtjes në Luksemburg të konferencës së posaçme mbi korridorin ballkanik, sikundër konsiderohet rruga e refugjatëve që vijnë nga Siria dhe vendet fqinje drejt Evropës, ministrat e brendshëm të Unionit diskutuan për menaxhimin e kufijve të jashtëm të BE-s në të ardhmen dhe miratuan qasjen e re për politikën e kthimit të të gjithë shtetasve të vendeve të treta, të cilëve u është refuzuar qëndrimi në shtetet e Bashkimit Evropian. Ndërkohë në Komitetin e Përbashkët me Vendet e Marrëveshjes Schengen u debatua midis të tjerash mbi veprimet për ndryshimin me një rregullore të kodit të vizave të Unionit. Schengeni, kontrolli i kufijve emigracioni në përgjithësi përfshir politikën e kthimit, është e gjitha një paketë. Është e rëndësishme që për pjesën e kthimeve ajo është pranuar nga të gjitha vendet anëtare. Në fillim na duhet kuadri dhe më pas duhet bërë gjithçka në javët e muajve të ardhshëm, në kuadër të takimit të Valetës, por veçanërisht duke punuar me vendet e origjinës që të mund të konkretizojnë kthimet, tha Jonas Selborn, ministri i jashtëm i emigracionit dhe azilit të Luksemburgut. Presidenca e Bashkimit Evropian. Bazuar në kërkesën e Këshillit Bashkimit Evropian në fund të qershorit të kaluar, Komisioni Evropian komunikoi një plan veprimi për kthimin, readdesimin dhe riintegrimin e personave të padëshiruar në territorin evropian, si dhe rekomandoi një udhëzues për kthime që do të ushtrojnë autoritetet kompetente të shteteve anëtare. Për këtë qëllim do të përdoren jo vetëm burime shtesë financiare, por edhe agjensitë evropiane, ndërsa diplomacia evropiane do të ndërcisë për marrëveshje efektive readdesimi me të gjitha vendet e treta. Izraeli është në gjendje gatishmërie pas sulmeve me armë të ftohta kundër qytetarëve izraelitë, duke shkaktuar 6 të plagosur në Jeruzalem, Tel Aviv dhe pranë një kolonie në Cisjordaninë e pushtuar. Kryeministri izraelit Netanyahu e përshkroi si një val terrorizmi situatën, duke thënë se nuk ekziston një zgjidhje e njëhershme, përveç se të tregohet se terrori nuk jep asnjë rezultat. Nuk ndalen episodet e dhunës në Jeruzalem dhe Cisjordani. 7 izraelitë janë sulmuar me thikë vetëm brenda 2 ditësh nga palestinezët. Sulmet janë verifikuar në Jeruzalem, Tel Aviv, në veritë e Izraelit, në Hebron dhe në Cisjordani. Një prej të plagosurve, një 25 vjeçar, është në gjendje kritike për jetën. Kryeministri i Izraelit Netanyahu e përshkroi si një val terrorizmi situatën, duke thënë se nuk ekziston një zgjidhje më njëhershme, përveç se të tregohet se terrori nuk jep asnjë rezultat. Sipas organizatës humanitare Gjysmë Hëna e Kuqe, janë rreth 1300 palestinezë të plagosur në episodet e fundit të dhunës, por banorët shprehen se masat e marra nga policia izraelite, duke vendosur telekamera sigurie dhe detektor metali, në të vërtetë tregon dështimin e shtetit. Për arsye sigurie, kryeministri u ka ndaluar të gjithë parlamentarëve hebrejnë dhe arab që të vizitojnë rrugën e xhamive, vendin e shenjtë të islamit, por edhe të hebrejnëve që e quajti Mali i Tempullit. Deputetët arab e kanë injoruar këtë vendim. Për të reduktuar rrezikun e përplasjeve, Izraeli ndaloi sërish hyrjen dhe pjesëmarrjen në faljen e madhe të së premtes për besimtarët nën moshën 50 vjeç. Franca filloi sot gjatë orëve të para të mëngjesit fushatën e dytë ajrore kundër pozicioneve të ISIS në Siri, njoftë ministri francez i mbrojtjes. Ndërkohë Nobeli për paqen ju dha sot 4 organizatave që kryesuan dialogun kombëtar në Tunizi për kontributin vendimtar në ndërtimin e një demokracie pluraliste në vijim të revolucionit të Jaseminit në vitin 2011, njoftoi sot Komiteti Norvegjez i Nobelit. I ndjekim në një blog. Franca filloi sot gjatë orëve të para të mëngjesit fushatën e dytë ajrore kundër pozicioneve të ISIS-it në Siri, njoftoi ministri francez i mbrojtjes Jean-Yves Le Drian. Dy avion të tipit Rafale bombarduan një kamp trajnimi të ISIS-it, deklaroi Le Drian. Objektivat e këtyre sulmeve u arritën, shtoi ai, për radion franceze Europe 1, duke theksuar se sulmet do të vijonin. Dy avionet bombardues Rafale, të cilët u ngritën nga Emiratet e Bashkuara Arabe, goditën një qendër trajnimi të ISIS-it në Raqqa, bastioni i organizatës terroriste, njësoj si në sulmet e para franceze të 27 shtatorit të kaluar. Akademia Suedeze shpalli fitues të çmimit Nobel për paqe kuartetin tunizian për dialogun kombëtar për kontributin e dhënë në ndërtimin e demokracisë në vend. Nobeli i paqes vjen pas ndarjes së Nobelit të mjekësisë, fizikës, kimisë dhe letërsisë. Mes kandidatëve potencial ishin edhe Papa Francesku, sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon, Edward Snowden e të tjerë.
Dia Akademia vlerësoi me çmimin Nobel shkrimtaren dhe gazetaren bieloruse Svetlana Aleksievich për përshkrimin e jashtëzakonshëm të periudhës pas Bashkimit Sovjetik, pasojat e Çernobilit dhe luftën ruse në Afganistan. Vepra e saj konsiderohet monument i vuajtjes dhe kuraj e ditëve të sotme. Çmimet Nobel janë dhënë për herë të parë në vitin 1901 me vullnet të shkencëtarit dhe akademikut Alfred Nobel. Kemi përfunduar këtu të ndëruar të rishikues këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin ton mund të ndiqni në paketën kablore të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të Plashit në kanalin me numër 1. Ndërkohë, televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen ton zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0522 901 224. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Shikim të këndshëm programacionin në vijim bashkë me Lupafshin në të tjera edicione informative.